Parlamenti i Kosovës me 61 vota për, 24 kundër dhe 1 të paanshëm miratoi përbërjen e qeverisë së re të udhëhequr nga kryeministri Abdulla Huti. Qeveria e re që do të ketë 4 zëvendës kryeministra dhe 16 ministri përbën nga koalicioni i Lidhjes Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës, Nismës Socialdemokrate dhe Partive të Pakicave. Kryeministri i Kosovës Abdulla Huti, duke paraqitur programin e tij, tha se punë kryesore e qeverisë do të jetë përballja me pandeminë COVID-19, rimëkëmbjen ekonomike të vendit dhe ripërtrirjen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatë të tjerë perëndimor. Ai tha se qeveria e re vlerëson rolin e përbashkët dhe të pandashëm të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara në arritjen e marrëveshjes me Serbinë dhe në garantimin e zbatimit të saj. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njëjën reciproke në mes të këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjate i shtetit të Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veratlantike dhe në BE. Ky dialog kërkon një bashkënditje të plotë në mes të institucioneve të vendit, sikurse edhe një unitet sa më të gjerë të mundshëm politik në vend, ku roli i opozitës parlamentare është i pashmangshëm. Kryeministri Huti tha se me një qasje pajtuese, qeveria e re do të rindërtoj konsensusin e brendshëm politik për sfidat që e prisi vendin. Ai tha se nuk do të lejoj askënd të godas rendin kushtetues dhe themelet e shtetit. Marrja e përgjegjësisë për udhëheqjen e qeverisë sot, kur raportet tona strategjike me miqtë ndërkombëtar janë lënduar nga një politikë populiste, është tezë sfiduese dhe kërkon përkushtim. Fushata e pa precedent kundër administratës amerikane, me fyerje dhe linçime ndaj figurave kryesore të saj, si dhe përkraja për të nxitur perceptim anti-amerikan në vend, është dëmi më i madh që i ka ndodhur Kosovës në planin ndërkombëtar në këto 30 vite përpjekje për liri, pavarësi dhe demokraci. Kjo çështje duhet marrë fund përgjithmonë. Seanca nuk u drejtua nga kryetarja Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, vota e së cilës mungoi bashkë me të paktën një deputet të Lidhjes Demokratike. Qeveria e re nuk u votua as nga disa deputet të pakicave kombëtare jo serbe dhe pati një abstenim, duke bërë që qeveria e re të zgjidhet me minimumin e votave. Vendimtare për të ishte ajo e Haxhi Shalës nga Nisma Socialdemokrate, i cili tha se ndërroi mendje pas bisedimeve me presidentin e Kosovës dhe ish-kryeministrin e saj. Lëvizja vetëvendosje bojkotoi seancën, ndërsa shefi i grupit parlamentar të saj, Recep Selimi, tha se kjo qeveri është ilegale dhe jo legjitime. Ju qëllimi të keni të cekta por të rrezikshme, thjeshta por të këqija. Ju doni të përfitoni nga një situatë e rëndë për Kosovën, që të grabisni pushtet pa fitore e pa zgjedhje. Ashtu siç përfituat nga pandemia për të çuar qeverinë në emocion mosbesimi. E keni perfekcionuar tashmë zanatin e përfitimit nga situatat. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, subjekti i të cilit votoi kundër formimit të qeverisë, kritikoi koalicionin deritashëm për siç tha rrezikim të vendit dhe qytetarëve. Ideja e përfitimit me çdo kusht, çdo herë sjell humbjen pa kusht. Kjo edhe po ndodh sot Albin Kurtit. Kjo do të ndodh edhe Abdulla Hutit, i cili është kopje jo originale e këtij mashtrimi. Do të bëj edhe më të rëndë situatën në këtë vend. Lidhja demokratike e Kosovës, kur nuk ka qenë në pushtet, gjithmonë ka ndihmuar rënimin. Ndërsa, kur është në pushtet, kur nuk merë përgjegjësit që i takojnë. Qeveria re pasoi rrëzimin e qeverisë së koalicionit të Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike më 25 mars me një mocion mosbesimi të kësaj të fundit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.